Shëndetit gjithë, unë të ta bëjnë investim live për momentin, vetëm do shqoj Bitcoini, t'ja bëjnë një refresh, investimi do jetë në Solon, talim ishë po bëjnë refresh, se nga një herë nuk e merë marketin, nuk i di dhe shkoqet pse, nuk do e vëjnë një caktim, sepse do vendosi ato për ato, shkojmë me 100%, shkojmë me të pakten 7 herë, do e sell short, do e shes për pusht, kështë që po e monitoroj edhe ko pas ko e pas taj edhe vendosi. Kjo për momentin Bitcoin i ka fillu në kritin e vete, si që shini për shamë dhe kam gjatë 15 minutat fundove në krohen e mojt ku po e monitoroj, dërsa këtu tani duke që kemi edhe një ngritje, është një ngritje, po në pepres së të startoj me zbritin e vete. Në momenti që startoj me zbritin, atëherë unë investoj, kështë që do e bëjë live. Kjo ma shumë kore zeshmeri me këtë ngritje, pëse në momenti që investojnë, ka mundësi që dhe bije jazë kënë shumë, edhe ajo pastaj nuk na konvenon ne, edhe pëse fitujmë pak nuk na konvenon, kështë që pres në momentin që të startë me levizje. Për momentin ko investime si që shini, vetëm shiqoni këta numra këtu, mu këtu, investime ndryshujnë komplet gjatë gjithë kohës, shumë shpet ndryshujnë, për shkak që shumë personat më mblejnë një të nku. Kështu që ndëgjej momentin saktuar edhe pastaj të investoj. Të shiqoni arë gjithë kanë regull, po 100% regull krejtë, fantastike, do e largë këtë selonë për këtyhet edhe të mboj Bitcoin. Për shkak që levizjen njët shofë si selonë si Bitcoin, në momentin që Bitcoin e ngritet, fillon e selonë, kështë që po e për asat. Në momentin që Bitcoin e do marë ndryshim, atëherë në do investoj. Kështu që nëse nuk e ndini zonin nga një herë, dije që mund të ashtëqeni dhe mund live. Do të ashtë 18 janar, të mund 18 janar 2023, ora është 2:16. Për moment, pra jem të investu në future, mos haroni, jem në future, nuk jem në spot. Kështu që nëse shefni, mos mendoni që është në spot. Niste 1500 ka shku e mirë, ishte dikon niste 1100 e pak, dhe më thonë minimum 24 ur ka qenë 21.019.09, tani për momentin ka shku dhe më thonë 21.500, prej 0.19.500 është kogja një ngritje e mirë ditur e flasë, kështë që pas një ngritje e kohë dhe zbritjen.
shë numër të bitcoini, dhe më thonë këtu e lartë e kejnë, nëse 1553. Dërsa në kruan këtu për shqeqaj, dhe më thonë Solana, që vetëm ka hyrë në zonë në kuqe, shtë që përshka që bitcoini enda është duke rora, e zonë në kuqe nuk do të më ndryshoj, ja, pro, ndryshoj me njerë, nuk më ndryshoj mendjen. Wow, 21.600. Levizje tila mundesh me hy vetëm me market. Kësi soj këtë një levizje shumë shpejta mundesh vetëm me market. Pse? Me limit flas. Pse? Sepse kë nëse bën me market, ka mundësi për shkak gjatë momenti që e blen, vanon 2-3 sekunda dhe ajo mund të jetë ose romi ose ngritje. Kështu që kur të je me limit e vend me pozitë saktuar, për shkak 21.632, atëherë në momentin që shkon aty, ata blen. Me atë çmim, jo diçka më tepër apo më poshtë. Ja filloj edhe Romja. Vetëm të shqoj. Ka unë si këtu është Romja. Ja dhe Romja vete për shemëll. Konkrete, ka Romjen. Fantastik, fantastik. Okej, okay. Konfirm. Mirë, në realitet nuk o kesh $33, nuk o shkesh, dhe me thonë e maksisoj, por... Do shta kam posë mundësi edhe ma tjeper, gjithmonë
nëse nxjerr një fitim, atëherë nuk ia vlen të rrezikuat edhe shumë, edhe pse ka mundësi kjo ta ketë edhe një ngritje.